Fillimisht, sa është numri minatorëve që kanë kërkuar dhe po kërkojnë ndihmë mjekësore? Po numri i minatorëve që kanë kërkuar ndihmë mjekësore është 43, kurse me gjendje shumë të rëndum kanë qenë 6 që janë përcjellë në autoambulancë në Spitalin Regional të Mitrovicës. Dhe ky përkecim i shëndetit vije pra si pasojë e qëndrimit në grevë në 800 metra thellësi. Po sigurisht që kanë kalu për mi 100 e sa orë që janë tu po grevu në thellësit e nën tokës rrëth 800 metra dhe janë vështërsu gjendja shëndetësore dhe prej momentit moment po shkon të rëndu gjendja shëndetësore të minatorëve. I kemi parë pra disa pamje dhe fotografi teksa janë bartur minatorët me përkesim të shëndetit në shtëpisë shëndetit, në qendrat mjekësisë familjare ose edhe në spitale. Si ka qenë temi përkraja e njerëzve tjerë për kërkesat e juaja? Po, përveç mjekësisë, dhe të thotë këtu të mjekësisë familjare, të Mitrovicës, së të jenë tanë kohën me autoambulancë dhe mjekët 24 orë që embullojnë të në menjerë, nuk kemi pas në ndim tjetër. Ndërkaq, me siguri e keni parë reagimin e Ministrisë e Ekonomisë, por edhe deputetëve në farforme të partisë në pushtet lëvizjeve të vendosur që thonë se minatorët i kanë pagat më të larta në rajon, edhe i kanë dhënë pra shifrat e këtyre pagave. Sa paguhet një minator, pra më së shumti është 1254 euro. Se keni parë këtë reagime? Këtë reagim, unë posa dole nga minjera që kem për vizitë e këminatorët, mirë po ajo është shumë e pavërtit dhe e pashëndrushme, nuk e di kur ka marë atë pokë mesatore, kur poka mesatore në minjerën me flotacion në stanë tërgë është 723 euro. 950 euro paga bazë me shtesën për rrezikshmëri, thëtë Ministria. 132 euro shujta, edhe 172 euro me ditje për punë shtesë, pra që i bije 1254 euro si pas Ministrisë. Vetëm 20 vetë në minjerë morën për rrezikshmëri. E të tjere të smarën. Kurse të tjeret, do thot kjo ka ndodhë këpikti menajmenti një dalushmëri, kur në njëjtën vend punës, një person e ka vlerësu që ka rrezik të kurse tjetëri ju. Por realisht, zotja Demi, nuk është pra që minatorët kanë një grejë përshka këtë pagës e ollë, kanë një grejë përshka këtë si spimarin paga, duhet të saruar kja, apo jo? Pa tjetër, nuk ka, ne si shdijet që 4-10 rolazi, që i cilat janë kërkesat e minatorëve, të botë realizimi i pogës me ku në vazhdimësi, në mujë në vazhdimë, ne që 4 mujë protestojmë për pogë. Disa protestat e heshtura, mirë po soj punën nuk fishihet fundi, dhe minatorët kanë vendosë që të grevojnë dhe të qesin 3 kërkesa, cilat të trijat kanë dhe shmerime me njëra tjetërën. Dhe tëtë, minatorët mendoj që ka kesh menagjim për arsiju se ne e realizojmë planin dhe në fund të mujtë nuk mund të amorën pogën. Ju i një tjenë shtunë që këtë pogë e kemi morën nga subvencionin nga qeveria, dhe që minatorët janë shumë falenderusë. Dhe pse po mendoni që po hasin në vesh të shurëdhër kërkesat e juaja nga ekzekutivi? Po nuk kem asni vizita po ordje të institucionë edhe qëndrur dhe ka kone të minaturë, të pakten të vizituar. Nuk ju ka vizitu as kosh, as nga Komuna Mitrovicës, as nga Ministria, as nga Qeveria? As një vizit nuk e kemi pasë. As nga deputetet madje? As deputet, as ekzekutiv dhe as lokal. Me gjitha deputetet e opozitës e kanë gritë qështinin e juve në kuvend dhe në reagimi publike të imi. Por vizitës kanë pasur? Jo, nuk e pasur. Nuk e pasur. Dhe gjendja prej momentin moment po shkon të keqësu.
Gjendja shëndetësore. Shëndetësore e minatorëve. Dhe ju jeni po flasim për shëndetin e tyre. Jeni pra të përkushtuar për të shkuar deri në fund deri në realizim të kërkesave? Jënë të palekundur minatorët në këto tri kërkesa. Jënë të palekundur me gjithë vështërsit nuk lëvizin asë një milimeter nga këto tri kërkesa. Kjo është mesazh e minatorëve të cilë për 4 ditë rresht po qëndrojnë në horizontin e 10, në 800 metra thellësinë në tokë. Dhe presni një reagim të qeverisë? Presni të vitë ju vizitoj? Sigurisht që presim një reagim të qeverisë dhe të gjitha institucionet. Duke përfshirë edhe menaxhmentin të reflektoj, po edhe bordin mbikëqyrës. Në rast të mos reagimit? Greva vazhdon. Kësisoj si që ka njësër, pra? Kjo është qëndrimi minatorë. Unë edhe në fillim të thash që ma pak se 20 minuta ko që dola nga minjera. Dhe qëndrimi është kjo. A mërët informata si është gjendja këtyre 6 minatorëve me theks veçan që that janë pak ma rënd? Jo pak ma rënd, po kanë shku të Alivanosër. Një prej tyre është këthy me insistimin dhe është prapë në grejë,